Ju përshëndes juve vendast e mi, të komunës Drenasit, special juve kësi havë. Seriozisht po ju tham, me më përfaqësu naj kryetar i një komune në media, në televizion, edhe kudo qoftë, e me ditë me fol, e unë e knaqna, e përkrahi. Po pasha Zotin, me na thirr kryetarin tonë nëpër media e me bo hajgare me ta, e me lu si me budall, e me kesh me ne, mu personalisht po m'vjen inati shumë. Mane bre, për riza t'Zotit, mos votoni bre njerëz që na i marrin e bon hajgare me neve edhe thojnë që këta budall të Drenicës, sa ju këna thonë ngo çfarë kryetari kanë. Që të bre një të mirë bre që di me fol, një që di me punu vlla, një që si lejon me bo hajgare, po ku kisha leju në mediat me bo hajgare me mu, për shembull, gazetarët këta janë shkollona. Me shti me bo hajgare, me më shti mu lluga, me bo hajgare, me thonë budalla i Drenicës. Po këta me mu me fol, gazetarët, unë i boj pyk, cilin televizion dush. Me më prek Drenicë se lan, absolutikisht, Drenica ka pas burra gjithmonë të meqëm, luftëtar, Drenica është veni i shejt, Drenica është liria, pavarësia e Kosovës. E tash me marrë me qitë në kry budalla aty, mi votu budalla, mi qitë kryetar komune, e me dali me bo hajgare me neve, pasha besën mu po m'vjen inati, seriozisht po i tham. S'kam kurgjo në përfitim, as s'kam pas, sikur t'i shkon ky Ramizi, i mirë atin, e i meqëm, e me punu mirë, e mos me vjedh, e me ndreq senet, le t'i sheshi, pa që po të vynë sheshi, kur s'ki ujë me pi nëpër katune s'kan, qenë që të ti s'ka ujë, shumë fshatra s'ka ujë, ndër as her ka, her s'ka. Ti s'ki ujë, gjanat elementare dy janë, ujë edhe buka, nëse s'ki, që po të vynë sheshi, po dhe mirë punë. Mi shti 5 milion të kërk. 5 milion si ka shti, po ne si ka shti e gjysë milioni, tjerat në rratë samë që në shku. Mos i hani për forët për riza t'Zotit se jo dëmtoni vetë vetën qërë, po si nërë të ke fundit unë e kam venin ku me nejtë, unë e kam Suedin. Edhe, më edhe mos më ardhë heq në Kosovë, edhe mos me jetu heq, ama po më dhimni jo, jo heqni, të një kuku masanej, mos ju mashtrojnë basi. Unë ju rekomandoj votoni Driton Ajazin. Tash po mundohen mi etiketu Dritonin, jo kënej, jo anej, jo mbiemni, jo kënej. I pastër njeri si loti. Plus, PDK u konë gjithmonë edhe ashtë. Po tash ta PDK-ja që i kanë dallaveret mes veti, jo pëqesëm këto, jo pëqesëm ato, jo ato për interesat veta, o diçka tjetër. Po ma PDK së Dritoni dhone, ty basjes janë ta. Votoni Dritonin, provoni. Edhe ku ta qetni në media, ku ta qetni në televizion, në gëne, apo mujnë me bo hajgare këta me Dritonin, apo mujnë mu tallë me ta jo. Edhe ta zbardh ftyrën. Ma nëse po na qetni para një aktit krim, që me të vërtet ta mendje shpresin anët e tjera, me thonë që hajde të thirrën në budall për Drenice dhe të bojmë hajgare. Le të vinë të të bojnë hajgare me mu, cilat media të të më thrasin, cilat televizione s'ka lidhje, dhe të përballen me mue, e le të bojnë hajgare në mushin. Për një avloa pongën në gojë, që këllap, jo bas, jo, nuk jemi na budall Drenica. Aman jo koftë qelë një sy që si havë se vallaj, pasha besër më për veti, po më vjen marre, seriozisht po them, marre po më vjen.